për variantin Omikron që tashmë gjendet dhe në Shqipëri për orën, orën policore, për kufizimet, për pandeminë në tërsi, do të kemë në lidhjet të drejt për drejt në këto momenta për një biset zonjën Silva Bino, shefe Departamentit të Epidemiologjis pran i Shëpës. Zonja Bino, mjë mbroma, falem deri që një mene në këtë intervist. Mjë mbroma. Varianti Omikron tashmë gjendet dhe në Shqipëri, ndodhi ajo që i friksojshim dhe i drueshim gjithë kësaj periude, Ka vënd për shqecim dhe panik, Zonja Bino? Uh, për panik nuk ka, por uh, fakti që varianti Omikron po qarkullon në vëndin tonë, është një fakt dhe që duhet të në rrisi vigilencen, duhet në bëjmë më të kujdeshëm ndaj respektimit të masave të cilat i kemi akoma në fuqi. Uh, naturisht, varianti Omikron nuk qarkullon në mënyr intensive akoma në vëndin tonë, dy personat të cilët rezultuan pozitiv kanë qënë të izoluar dhe nga të dhënat që shikojmë gjatë monitorimit të rasteve po edhe shtrimeve në spitale vërrejmë se nuk kemi rritje të rasteve për momentit. Me gjitha të, uh, uthtimet janë të hapura, Uh, naturisht varianti mund të ketë infektuar dhe njërës të tjerë, dhe duke njësur edhe nga shpetsia me të cilin kë variant dhe transmitur shmëria lart e lartë e këti varianti uh, e cila është vërtetuar në gjitha vëndet kua i ka hyrë, naturisht do të kemi një rritje të shtim të rasteve. Dhe kjo është arsue që duhet jemi të kujdeshëm. Por për momentin e nuk kemi qarkullimi intensiv të këti variantit në vëndin të. Po, për fatë kej, zonja vino duhet pranuar që masat në Shqipëri nuk është se respektojnë dhe aqë dhe materiali që sa po ndoqëm, por dhe për diqëmëria në cilën ne shohim dhe jetoj, maskat nuk këmbajnë, ka grumbullime njerëzish, atëre, varianti omikron që ka dhe një transmitu e shmëri më të larë, do të përhapet edhe më shpejtësi, më me shpejtësi, apo jo? Varianti përhapet hapet me shpejtësi, uh, kur nuk respektohen masat, uh, dijen masat të cilat parandalojnë Covidin. I dim tashma, i varet sa sajnë respektohen. Pra, dim që duhet vakcinojni, dim që duhet mbajnë uh, maskën, sidomos në medisët dhe mbyllura, du, uh, dim që duhet të eliminojmë grumbullimet, dihet që duhet të ruajmë higjenën, Pra të gjitha këto janë elemente që ne i dim tashmë. Problemi është që ne nuk i respektojmë vazhdimisht. Dhe për smundje të tila, që përhapen me rrugë respiratore, që shpesher ka variante si që thamë që përhapen me shpeci, vetëm vaksinimi nuk është i mjaftushëm. është një arme rëndësishme, por jo i mjaftushëm. Pra që të respektojnë gjitha masat, ne që të kemi kufizim duhet respektohen masat. është e vërtet që qytetarët janë neglijent pra pavarësisht apelit që neve bëjmë, por duhet funksionojnë edhe organet ligjësve të uze, si të mos në mjediset e mbyllura. Pra në supermarkete, vetë punojësit e supermarketeve apo pronarët e qëndrave të duhet të vendosin standartet e tyre. Vetë organet ligjës batuse duhet të mërin masa për qëndra trektare, për autobuzat. Kjo është vazhdimisht një apel. Pa. është vazhdimisht një apel për të cilët qytetarët janë e glizhenë, por nuk funksionojnë asë organet lisë vatushka. Zonja, binë në ndërkajsh përsa i përket sintomave të variantit Omikron janë të njëjta dhe me variantet e tjera? Paka shumë janë të njëjta, pra kemi ruf, kemi zakonisht mund të mos ikin në hatja, gjatë variantit omikron, kemi kol të thatë, kemi dhimje muskulare, mund kemi pak temperatur, ose temperatur 38, ose dhe pa temperatur, dhimje fyti, është karakteristike, pra këto janë shenjat e omikronit. Gjëtë të cilat janë të njashme pa edhe me gripin. Mm -hmm. Dhe duhet kemi parasysh që gjatë kësaj kohë ne kemi dhe qarpullim të gripit A në vëndin tonë. Pra, po thujese në të gjithë vëndin, ne kemi identifikuar raste me grip. Janë tashmë 35 raste të identifikuar, por duhet ketë akoma dhe shumë më tepër në uh, ditët të javët në vijim. Pra, ndaj, uh, të gjitha këto masa, pra, bajtja maskës, shmangja e grumbullimeve, Uh, unë personalisht i dekurajoj uh, grumbullimet, edhe gjatë festave familjare të përpichemi të festojmë me familjarë të cilët janë të vaksinuar, me familjen brënda, të mos kemi shumë njerës, dhe kjo është një arsye të për e për rëndësishme. Po, por, natën e ndrimit të viteve është hequr dhe ora policore, që do të thosë se do të ketë grumbullime. Natyrisht, natyrisht që do të ketë grumbullime, por njerëzit duhet përpiqen të jenë sa më të kujdesshëm. Ky është një apel që neve po bëjmë. Mm -hmm. Dhe natyrisht, datën 4 janar fillon edhe me rigorozitet kontrolli kartelave të vaksinimit në të gjithë administratën publike për gjithë punojësit e supermarketeve, mjediset të mbyllura, gjithë e cila është kryer tashmë për punojësit shëndetësor dhe për mësuesit. Po, edhe një pyetje punar... fundit, përsa i përket vaksinave të cilat përdore në Shqipëri, sa efektive janë ato nda i këti varianti? Vaksinat cilat përdore në Shqipëri është vaksina Pfizer, është vaksina AstraZeneca dhe CoronaVac. Pra, vaksina Pfizer është provuar që ka efektivitet nda i këti varianti. Natyrisht, edhe për AstraZeneca në po po kryen studime, dhe naturisht dhe për koronavakun do të qikojmë në ditët në vazhdim. Të dhëna që vinë nga kili, i cili është një nga vëndet që ka kryer më shumë vaksinime me vaksinën uh, Sinovac, koronavak, uh, janë të dhëna shumë inkurajusa. Me gjitha të, këto mbetet për të vlerësuar. Dhe në përgjithsi për efektivitetin e vaksinave ndaj variantëve të reja, në këtë rast në lidhje me variantin Omicron, presim në ditët në vijim. Ajo që ka studimet na tregojnë për momentin është që vaksinat kanë efektivitet. Dhe nga ana tjetër, ajo që kemi të dhëna është që të dhëna të fundit pavarësisht se janë të dhëna paraprake, po edhe në rastet që ne pam aktualisht, janë që format e, me variantin Omicron janë forma më të lehta që nuk kërkojnë kujdes spitalor në pjesën më të madhe të rasteve. Por duhet të them kur rritet numri i rasteve, atëherë ë uh, sepse Omicron do të kapi çdo që nuk është infektuar, oh. atëherë edhe shanset për hospitalizime fillojnë të rriten. Sidomos tek personat të cilat janë vaksinuar më pak, për shembull gratë shtatzana. Gratë shtazana janë vakcinuar jërëzakonisht pak dhe duhet të bëjnë jërëzakonisht kujdes në lidhje me variantin Omikron. E qartë. Zonja Bina, ju falenderoj shumë për intervjistër, mesajë dhe rekomandimet tuaja. Falemderit.